Rikthehemi në studio me profesor doktor Alketa Koroshin, cilin unë falenderoj shumë që pranoi ftesën tonë. Është një mjek me mjaft përvojë, cilin kemi fatin pra që të kemi sot dhe t'ju pyesim pikërisht për problemet që lidhen me gurët në veshka, por edhe me komplikimet që sjellin gurët në veshka. Doktor, faleminderit sërish që pranuat ftesën tonë. Dhe unë ju falenderoj për pritjen. Edhe mbase shpresoj që diçka pozitive do themi. Doktor, atëherë gurët në veshka, së pari si formohen ç'ne gurët që mblidhen në veshka? Gurët të veshkave janë një problem i madh mjekësor, jo këtu kene, por në çdo vend të botës, sidomos në botën e qytetëruar, për arsye sepse e para që janë shumë frekuente, janë shumë të shpeshta. Nga studimet që janë bërë është parë që afërsisht 10%, mbi 10% e popullsisë vuajnë nga gurët në veshka, mbi 10%. Dhe jo vetëm që këto janë kaq të shpeshta, por kanë një karakteristikë se pasi ke kaluar një herë gurë në veshka, në 10 vjetët e mëpasme ka një shans 50% që të përsëriten edhe një herë gurë, të përsëriten përsëri. Dhe në 20 vjetët e ardhshme gati 20-25% e njerëzve u përsëritin përsëri gurët në veshka. Do me thënë kanë veti që të përsëriten sepse gurët në veshka zhvillohen në një terren të caktuar, në një organizëm të caktuar, i cili është i predispozuar për të formuar të gurë në veshka. Pra doktor, ka disa njerëz që janë më të predispozuar për të zhvilluar gurë në veshka? Sigurisht, ka disa arsye, po dy janë arsyet madhore. Ose janë faktorët genetik, që zhvillohen gurët në veshka, sepse në shumë familje gurët zhvillohen në një person të caktuar, po dhe para arsit e tij, prindrit, nëna ose baba kanë vujtur nga gurë në veshka dikur në të kaluar. Pra janë faktorët genetike të rëndësishëm, por janë dhe faktorët ambiental. Faktorët ambiental që mund të favorizojnë zhvillimin e gurëve të veshka. Faktorët ambiental kanë të bëjnë me shumë aspekte të jetës së përditshme të një njeriu të zakonshëm. Po faktori më i rëndësishëm për zhvillimin e gurëve në veshka është fakti që njerëzit nuk pinë ujë në masën e dur. Uji është shkaku kryesor. Njerëzit që nuk pinë ujë ose për shkak të rrethanave të jetës tyre nuk marrin sasinë e nevojshme të lëngjeve. Sa duhet të jetë kjo sasi? Sasia duhet të jetë mesatarisht 2 litra deri në 2 litra e gjysmë ujë në ditë duhet të pijë një njeri, në mënyrë që të parandalojë formimin e gurëve në veshka. Ose nëse kalkulohet më ndryshe, mund të themi 30 ml për kilogram pesh në ditë. Nëse peshon për shembull 70 kg, herë 30 ml, 2100 ml në ditë duhet pish ujë, në mënyrë që të parandalosh mirë formimin e gurëve në veshka. Ne, doktor, jo më kot kemi edhe ujin si sponsor këtij emisioni, sepse është mjaft i rëndësishëm për shëndetin, jo vetëm të veshkave, por edhe më gjë se kaq. Pra uji u dash ka pirë në sasinë e nevojshme sepse mund të shkaktoka dhe gurë në veshka. Është e vërtet. Përveç kësaj, ka dhe faktorë të tjerë që favorizojnë formimin e gurëve në veshka. Jeta sedentare, njeriu që nuk lëviz, obeziteti ose shëndoshja. Obeziteti është një sëmundje e shpeshtë në kohën e sotme. Obeziteti është një sëmundje që prek dhe mbi pesha prekin një pjesë të madhe të popullsisë. Është konstatuar për shembull që mbi 20% e popullsisë, mbi 20 deri në 30% e popullsisë janë mbi peshë. Dhe obeziteti është një shkallë akoma më e rëndë e mbi peshës. Nëse zakonisht obeziteti nëse kalojmë pak në një deg tjetër. Obeziteti është një sëmundje e kohës sot. Është sëmundje e kohës për arsye sepse obeziteti është një patologji që shkakton shumë pasoja. Shkakton sëmundjet gurët në veshka, mund të shkaktojnë me frekuencë më të larta, po sidomos shkakton rritje të frekuencës të sëmundjeve kardiovaskulare. Dhe pacientët që janë obez, që janë të shëndosh, kanë predispozicion që të eliminojnë më shumë me anë të urinës pikërisht të kristalet, kalciumin, oksalatet, kalciumin, të cilat janë acidin urik, të cilat janë shkaktarët kryesor të formimit, të precipitimit të kristaleve dhe të formimit në të ardhmen të gurëve në veshka. Kjo është e për sa i përket obezitetin. Pastaj ka të bëjë dhe dieta. Çfarë lloj diete hanë? Njerëzit që hanë një dietë jo të shëndetshme, dietë që është e përbërë kryesisht nga yndyrnat e shumta, dieta që me proteina të shumta, sidomos proteinat shtazore, janë të predispozuar për të formuar gurë në veshka.
janë më të predispozuar. Ka të bëj ushqimi, ka të bëj llojet e ushqimit janë, për shembull, ka të bëj se thuhet sot që në disa zona, për shembull thotë më janë bërë thot pacienti gurë në vesh ka mua për arsye sepse uji në atë zonën tonë uji ka shumë kalcium. Kështu është një ide e përgjithshme që po të ketë uji shumë kalcium do të formojë gurë në veshka. Në të vërtetë nuk është kështu. Realisht janë bërë studime dhe është parë që nuk varet formimi gurëve të veshka nga sasia e kalciumit që ti merr me ushqimet, sepse gurët në veshka nuk formohen vetëm nga kalciumi, por formohen nga kriprat e oksalateve të kalciumit. Dhe kur ti merr një dietë të pasur me kalcium, relativisht pasur, jo shumë, po atëre në zorët e njeriut kalciumi lidhet me oksalatet dhe nuk del me feqet, nuk i lidhen ato që të riabsorbohen në zorë dhe të shkojnë në veshka të formojnë gurët në veshka. Pra ka të bëj shumë dieta me një nivel të caktuar të kalciumit, jo kufizim të theksuar të kalciumit në urinë, por këtu duhet pas parasysh që kalciumi i marr me tableta, ai është jo i mirë. Kalciumi që merret larg ushqimit, ai mund të absorbohet dhe mund të rrisi nivelin e kalciurisë, domethënë nivelin e eliminimit të kalciumit në urinë. Përveç kësaj, dieta me oksalate me shumë është prap një faktor rëndus për formimin e gurëve në veshka. Për shembull, ushqimet me oksalate, siç janë për shembull mishi, arat, bajamet, ushqimet me oksalat, spinaqi ka shumë oksalat. Këto duhen evituar në masë të konsiderueshme për arsye sepse marrja shumë të oksalat. Tjetër ne i këshillojmë se spinaqi është i shëndetshëm. Po i shëndetshëm, po. Bajamet, arat, çfarë thotë. Po. Apo çdo gjë më mas. Personat që janë të predispozuar që kanë kaluar një herë gurë në veshka duhet të jenë të kujdesshëm që këto të mos i marrin në atë masën në masë të shtuar. Në raste kur jetë diagnostikuar, ke pasur probleme, është bashkë me nefrologun, merr këshilla të tilla pra që lidhen me dietën. Një faktor po kripa që përdorim, kripa patjetër. Sa më shumë krip që merr njeriu, aq më shumë kalcium del në urinë me anë të veshkave. Pra, marrja shumë e natriumit kondicionon daljen e kalciumit në urinë. Kështu që njeriu duhet ta një dietë të varfër me krip. Kripa thuhet edhe për sëmundjet e tjera, për sëmundjet kardiovaskulare, që kripa është faktor i dëmshëm kështu. Po edhe për gurët në veshka është një faktor i dëmshëm. Kripa e shumt. Dhe ka faktorë të tjerë të cilët ndihmojnë për të frenuar formimin e gurëve në veshka në ushqimet. Për shembull, lëngu i limonit që është megjithëse duket sikur është lëng acid, është lëng i cili ndihmon në daljen në urinë të citrateve, që janë faktorë të cilët e rrisin tretshmërinë e gurëve, e kristaleve në urinë. Lëngu i limonit është i mirë. Pra, sikur të shtyllë njeriu në një limon çdo ditë, ta pi lëngun e limonit i bën mirë për të frenuar formimin e gurëve në veshka. Ose lëngu i uthulla e mollës, prapë është e mirë, se ndihmon në rritjen e citrateve në urinë. Këto janë faktorë që frenojnë formimin e gurëve në veshka. Ajo që duhet kemi në konsiderat është sepse jo të gjithë gurët e veshkave janë të një llojit. Janë të ndryshëm gurët e veshkave, janë disa llojesh. Gurët më të shpeshtë të veshkave janë gurët që formohen nga oksalatet e kalciumit. Thuajse në 80% të rasteve, gurët janë formuar nga oksalatet e kalciumit. Por në një pjesë më të vogël, gurët formohen nga fosfatet e kalciumit. Është tjetër lloj përbërje. Në një tjetër numër njerëzish, gurët formohen nga acidi urik, gurët nga uratet, të cilët duan mjekim tjetër. Ose ka dhe gurët të cilët formohen, janë ato që quhen gurët nga struvitet. Struvitet janë magnezium amonium fosfat. Përbërja e këtyre gurëve është ndryshme nga ana kimike dhe kërkon trajtim të ndryshëm. Nuk mjekohen të gjithë gurët në mënyrë të njëllojt. Por gurët më të shpeshta gjithmonë janë gurët nga oksalatet e kalciumit. Duke qenë që këto gurë nga oksalatet e kalciumit përbëjnë shumicën e gurëve, atëre edhe vëmendja dhe mjekimi qoftë edhe pa u bërë akoma ekzaminimi kimik, përbërja kimike e gurëve, i jepen pacientit rregullat të përgjithshme ose disa këshilla të përgjithshme për të evituar, për të parandëruar formimin e gurëve të mëtejshëm. Për shembull, pacientët që kanë historinë e tyre që kanë kaluar gurë ose që kanë historinë familjare, njerëz që kanë pasur gurë në veshka, u këshillohet që të marrin ushqime që i alkalinizojnë urinat. Pse urina acide është ajo që precipiton më shumë
oksalatet e kalciumit, kristalet. Dhe gjithë tendenca është që duhet të alkalinizohen urinat, të bëhen, të bazifikohen, në mënyrë që të bëhen sa më të tretshme këto urina për këtë ambient. Kështu që kjo është një ranë. Ajo që është më e rëndësishme, sikur se thamë, është që të pi sa më shumë lëngje, të marrë ushqime me pak krip, të marrë ushqime me pak yndyrna, të marrë ushqime të cilat janë të evitoj oksalatet e shumta në ushqim, të bëj lëvizje fizike, të bjerë nga pesha pacientit, të bëj lëvizje të bjerë nga pesha, të gjitha janë faktorë që ndikojnë ose ndihmojnë në parandalimin e formimit të gurëve në veshka. Pastaj gurët e tjerë janë gurët nga fosfati i kalciumit. Këto gurë e kundërta nga gurët e parë të oksalateve të kalciumit janë gurët të cilët formohen më tepër në ambiente alkaline. Në këto raste duhet të acidifikojmë urinën. Ka preparate të cilat ndihmojnë për acidifikimin e urinës, për të parandaluar këto lloj gurësh. Kjo bëhet me anë të metioninës, për shembull, si preparate është një lloj acidi i cili ndihmon për ndryshimin e ambientit acido-bazik të urinës, pra që të acidifikohet urina. Pastaj janë gurët që formohen nga uratet. Gurët nga uratet, dalja acidit urik. Acidi urik vetë është një element i cili ndodhet në organizëm në një nivel të caktuar në trupin e njeriut. Acidi urik është më i shprehur dhe më i lartë, sidomos në pacientët që kanë sindromin metabolik, që janë obez, janë të shëndosh, kanë hipertension arterial, kanë LDL e larta, por kanë HDL e ulta, yndyrnat e lipoproteinat me densitet të lartë, që kanë trigliceridet e larta dhe yndyrnat e mira i kanë të ulta. Këta pacient kanë një veçori dhe kanë acidin urik të lartë, po sindromi metabolik sot është shumë i shpeshtë. Një pjesë, gati 1/3 me njerëzve të rritur e adultëve kanë sindrom metabolik. Dhe acidi urik është ai që precipiton shumë në urinë, në raste kur është në nivele të larta, dhe formon gurët nga uratet. Gurët nga uratet janë gurë të veçantë të cilat duan mjekim me alkalinizimin e urinave, edhe ka preparate që ndikojnë për paksimin e niveleve të acidit urik në gjak. Preparate të cilat e ulin nivelin e acidit urik në gjak. Të cilat janë sot gjendet edhe në farmacitë tona dhe mund t'i përdorim. Pra gurët janë me përbërje të ndryshme, kanë në bazë të përbërjes tjetër dhe këshillimi dietetik, këshillimi i mjekimit është i ndryshëm në mënyrë që të arrit një sukses më i madh në mjekimin dhe në trajtimin e këtyre gurëve. Me që jemi dhe dua të shfrytëzoj më shumë kohën me juve, sepse dhe shumë minuta nuk i kemi në dispozicion. Duhet të kaloj te komplikimet, të ndërlikimet, po së pari tek pjesa e simptomave. Është e vërtetë që dhimbjet që të sjellim gurët në veshka janë pak a shumë të ngjashme me dhimbjet gjatë lindjes. Pra është një torturë e vërtetë për ta pacient? Jo, si duket ju mbani mend nga fakulteti këto thënjet klasike në formë postulatesh, për arsye sepse është e vërtet, kolikat renale, që janë dhimbjet e mpreta nga gurët në veshka, janë dhimbje shumë të forta, që thonë që janë më të forta se dhimbjet e lindjes. Neve të dy nuk i kemi provu dhimbjet e lindjes, por që ato janë... Fatmirësisht edhe të veshkave akoma. Po, janë shumë të forta. Kolikat renale detytojnë pacientin të shtrihet në tokë, të përpërlitet, nuk gjen dot një pozicion të caktuar në mënyrë që të lehtësojë dhimbjen, dhe këto kolika, këto dhimbje mund të zgjasin nga disa minuta, mund të zgjasin disa orë, nganjëherë edhe 1 ditë ose 2 ditë. Kështu shfaqen me njëherë, doktor, apo fillon një dhimbje më lehtë, paralajmëruese dhe pacienti e neglizhon? Ato mund të shfaqen edhe me njëherë. Ato dhimbjet mund të shfaqen me njëherë. Zakonisht nuk ka një paralelizëm midis madhësisë së gurit dhe midis dhimbjes që japin ato. Se shumë njerëz kanë gurë në veshka, nuk kanë kolika të gjithë, po mund të kanë një dhimbje rënduese në mes, e ndjen gjithmonë mezin e rënduar, e cila është kronike, për një kohë të gjatë është i shqetësuar, dhe kjo detyron dhe të shkojë të vizitohet tek mjeku. Por nuk ka një paralelizëm. Nuk do të thotë që sa më i madh jetë guri, aq më e madhe është dhimbja. Nga njerë gurë të vegjël ose kristalet vogla nga që lëvizin, japin spazma të rrugëve të urinare dhe japin dhimbje shumë të forta, të cilat janë kolika që e rëndojnë shumë gjendjen klinike të pacientit, gjendjen klinike të tij. Doktor,
Pastaj ka një problem tjetër, për shembull që formimi i gurëve në veshka varet edhe nga përbërja e florës bakteriale të zorëve. Çdo të thotë? Do të thotë që nga llojet e ushqimeve që ham, në zorët e njeriut ka një florë bakteriale e cila është me miliona bakterje, të cilat qëndrojnë natyrë si saprofite. Dhe ka një ekuilibër midis bakterieve të mira dhe bakterieve jo të mira në zorët e njeriut. Dhe kur ky ekuilibër prishet, kur ne nuk respektojmë një dietë të caktuar, atëherë rritet shansi për formimin e gurëve në veshka. Në zorët e njeriut ka një lloj bakterie që quhet Oxalobacterus formigens, i cili është një bakteri i cili merr oksalatet nga ushqimet dhe nuk i lejon ato që të përthithen në zorë. Në këtë mënyrë pengohet dalja e oksalateve në urinë. Edhe pengohet ose prevenohet formimi i gurëve në veshka. Por nëse ne prishim dietën, këto bakterie, paksohen këto bakterie. Dhe janë të rëndësishme këtu jo vetëm dieta e rregullt, e mirë, e shëndetshme, por është e rëndësishme edhe dieta që ka të bëj me edhe përdorimi i antibiotikëve. Shumë herë antibiotikët janë ato që prishin florën bakteriale të zorëve. Antibiotikët e shumt në doza të mëdha dhe përdorimit të shpeshta e shkatrojnë florën bakteriale të zorëve dhe është parë që pacientët që përdorin shumë antibiotik kanë më shumë gurë në veshka, formojnë shumë më tepër gurë në veshka. Kjo është një arsye tjetër matore. Gjithmonë ai abuzimi që bëhet me pacientët që shkojnë vetë te farmacisti dhe marrin antibiotik pa recetën e mjekut, prandaj pra duhet gjithmonë me këshillën e mjekut. Të përdoren antibiotikët por kur duan, se pas ka dhe probleme që sill ka dhe tek veshka. Sakt. Sepse përveç efekteve tjera jo të dëshirueshme të antibiotikëve, siç është rritja e rezistencës në antibiotikëve, edhe efekte tjera, atëherë edhe kjo është një shkak për formimin e gurëve. Doktor, më bë të pi ujë sepse duke dëgjuar që duhet pim sa më shumë ujë që të shmangim formimin e gurëve në vesh. Patjetër, ajo është ato dhimbjet që përshkruam që kanë edhe më të forta se gjatë lindjes, do të doja unë dhe besoj gjithë teleshikuesit mos t'i provoni. Me sa duket, edhe është e rëndësishme, pra pirja e shumë në lëngjeve është e rëndësishme. Desha me thënë këtë që çfarë kanë rëndësi dhe vitaminat që merr njeriu për formimin e gurëve në veshka. Disa vitamina ndikojnë në mënyrë për mirë ose disa ndikojnë për keq në formimin e gurëve në veshka. Për shembull, vitamina C, po të merret me shumicë, është një vitaminë që në organizmin e njeriu shndrohet në oksalate. Dhe oksalatet dalin me urinë dhe rrisin formimin e gurëve në veshka. Vitamina C jo me shumicë. Njerëzit sot janë mësuar të marrin vitamina C her pas here sepse këto shiten dhe në farmaci, shiten dhe në supermarkete, over the counter, shiten domethënë pa receta, po njeriu nuk duhet marrë më shumë se 500 mg vitamin C në ditë. Ka njerëz që marrin mbi 1000, mbi 2000 mg. Po vitamina D, doktor, që 1000 mg është e mjaftueshme madje. Vitamina D që është folur shumë për benefitet. Vitamina D ka një problem vetë. Vitamina D është e nevojshme, sidomos në kohën e sotme ku njerëzit bëjnë analiza dhe konstatojnë që vitamina D është e ulët në gjak dhe fillojnë të marrin vitaminë D me shumicë. Problemi është që veshka e cila formon pikërisht këto gurët në veshka, veshka është organi që bën aktivizimin e vitaminës D në organizëm. Dhe vitamina D aktive që prodhohet në veshka kalon me qarkullimin e gjakut, shkon në zorë dhe aty bën përthithjen e kalciumit. Nëse do marrim vitaminë D me shumicë, përthithja e kalciumit do jetë me shumë, edhe ky kalcium do dalë dhe në urinë, do rrisë formimin e gurëve në veshka. Sa këshilloni të marrin vitaminë D që mos t'i rëndojmë veshkat? Norma e rekomanduar e vitaminës D është jo më shumë se 800 deri 1000 unite vitaminë D në ditë. Vitaminë D3 flasim, jo më shumë. Ka dhe një gjë që shumë njerëz marrin vitaminë D, po nuk përdorin vitamin K, vitamin K. Duhet që vitamina D të kombinohet me vitamin K. Për arsye sepse vitamina K është ajo që bën që aktivizon disa proteina në gjak, të cilat bëjnë të mundur që kalciumi që merret nëpërmjet vitaminës D në zorë të shkojë edhe të depozitohet në kocka. Nëse ti merr vitaminë D dhe nuk merr vitamin K, atëherë çfarë ndodh? Kalciumi që ti përthith në
zorët e njeriut, ai kalcium jo vetëm që shkon në kocka, por shkon dhe depozitohet në indet e buta, sidomos në paretet e enëve të gjakut, dhe rritet kalcifikimi i enëve të gjakut, dhe rritet shansi për sëmundjet kardiovaskulare, se enët e gjakut kur fillojnë të kalcifikohen, ato bëhen rigide, bëhen të forta, humbet elasticiteti tyre dhe humbet aftësia e peristaltikës tyre, se gjaku që kalon në trupin tonë, në qarkullim, është një gjak që shtyhet përpara, jo vetëm nga forca pompe zemrës. Nuk është vetëm zemra që është në gjakun përpara, po është edhe aftësia e enëve të gjakut, të cilit kanë efektin e valve peristaltike që shtyn gjakun përpara deri në distancat më të largta të trupit të njeriut. Nëse ti nuk merr vitamin K bashkë me vitaminën D, ky kalcium që ti merr, ti kujton se po të bën mirë për kockat, ky shkon dhe depozitohet në enët e gjakut dhe të rritet shansi i sëmundjeve kardiovaskulare. Doktor, bisedat me ju janë aq interesante sa po më vjen keq që nuk e bëm gjithë emisionin, pra një intervistë të plot me juve. Ndaj do më duhet për pak minuta të flasim pak edhe për ndërlikimet e gurëve në veshka, duke përqendruar tek insuficienca renale. Pak fjalë, çfarë është dhe pse duhet t'i kushtojmë vëmendje? Ka ndërlikime të ndryshme të gurëve në veshka, sepse gurit në veshka shkaktojnë një pengesë mekanike. Domethënë, pengojnë rrjedhjen e urinës dhe si të tilla ato e vështirësojnë punën e veshkës që të nxjerrë urinën më tej. Krijojnë një presion të rritur brenda veshkës, edhe kjo e vështirëson punën e veshkës dhe dëmton indjen renale. Dhe mund të shkaktojë nëse guri është i madh, pengesa është e madhe, është më e plot, nuk është vetëm e pjesme, atëherë mund të shkaktojë hidronefrozë, rritja nga brenda hapësirave ku del urina brenda veshkës, dhe nga hidronefroza e pa trajtuar mirë mund të shkaktojë insuficiencë renale. Insuficienca renale, pra, është një nga shkaqet e insuficiencës renale janë gurët në veshka, të cilët duhet të trajtohen mirë për të evituar pasojat e mëtejshme të saj, të cilat mund t'i themi edhe ndonjëherë tjetër po doni. Jo, kemi pak kohë. Të cilat janë insuficienca renale fillon me rritjen e kreatininës, me rritjen e azotemisë, edhe fillon pacienti avash të ndjejë dhe të ketë shenja dhe simptoma të tjera dhe në stadet avancuara, simptomat janë aq të theksuara, të vjellat, anemia, hipertensioni arterial, dobësimi i përgjithshëm, saqë je i detyruar pacientin ta fusish pastaj në dializë. Pra, një nga shkaqet e dializës është edhe fakti që ai ka pas gurë në veshka dikur në jetën e tij. Kjo. Pra, ka pasur gurë në veshka dhe nuk i ka kushtuar vëmendje, po. Se ka edhe pas dhimbjeve, po ju thatë në fakt që jo gjithmonë jep dhimbje të forta. Pra, ka pacient që i kalojnë, neglizhojnë problemet që lidhen me gurët në veshka. Sigurisht që ka pacient që neglizhojnë. Shumë unë mbaj mend në vitet e mëparshme kishte në Shqipëri bëheshin shumë nefrektomi, domethënë hiqeshin veshka, veshka ishte aq shumë e shkatëruar për shkak të gurit saqë ai i smuri ngelesh me një veshkë, se ai hiqnin veshkën, ishte shumë. Kurse sot kjo është më e pakët, për arsye se mënyrat e trajtimit të gurëve të veshka janë më efikase, kapet më herët dhe ka disa mënyra për këtë trajtim, përveç mjekimit që ne e përmendëm, mjekimit dietetik, domethënë regjimit të jetës, ushqimit të shëndetshëm e tjerë, po ka mënyra trajtimi kirurgjikale, siç janë për shembull, janë shumë efikase, siç është për shembull shoku evlitotripsi, endoskopia ureterale, domethënë ureterale është percutaneous litotripsi, e cila ka të bëjë me hapjen ose litotomia. Këto janë të gjitha mënyra kirurgjikale invazive, të cilat e shpëtojnë të smurin nga gurët në veshka kur mjekimi terapeutik është i pa efektshëm. Ka dhe ndërhyrje që nuk janë invazive? Ka ndërhyrje invazive. Një pacient që bën një kolik renale, që ka një gurë relativisht të vogël, do t'i japesh në fillim një dietë me lëngje të shumta në mënyrë që ky mund ta ekspulsojë vetë gurin, ose preparate dilatatore që zgjerojnë ato enët që zgjerojnë rrugët urinare në mënyrë që të bëhet e mundur të dalin. Kanalet e urinës, kanalet që lidh veshkën me fshikëzën e urinës ka disa ngushtica. Po t'i kaloj këto ngushtica guri dhe të dalin në fshikëzën e urinës, është shumë e kollajshme pastaj për ta nxjerrë gurin jashtë. Mjafton që të dalin deri tek fshika e urinës. Por zakonisht është ky parim që guri që është mbi 7-8 mm si diametër, është një gur që nuk del kollaj nëpër ngushticat e rrugëve e kanaleve urinare. Guri që janë më të vogël se 7 mm duhet tentuar që të dalë. Për këtë qëllim përdoren jo vetëm sasi e shtuar e lëngjeve si mjekim terapeutik, po përdoren edhe barna të ndryshme, barna mjekësia alternative ka rëndësi.
përdorin balla popullore, si që janë për shembull mustaqet e misrit, fieri i gurit, trëndafili i egër, fara gjimbaçi, të cilat janë efikase deri diku për formim, për të lehtësuar formimin dhe për të parandaluar formimin e gurëve në veshka. Këto janë efikase, nuk janë për të neglizhuar. Mjekësia. Doktor, për insuficiencën renale folëm shumë pak edhe më premtoni që do vini sërish për të kushtojmë një pjesë të tërë. Po t'jemi mirë, patjetër. Ju falenderoj shumë në emër të gjithë teleshikuesve dhe siç ju thash ju mirëpresim në emisionin. Gjithë respekte për ju, falenderoj shumë, gjithë mirë. Të dashur teleshikues, ky ishte edhe emisioni për sot. Gjerasin si gjithmonë të falenderoj dy sponsorët e këtij emisionin. Kompaninë e AV dhe ujin e saj Qafshtama, që sot folëm gjëra gjatë për nevojën dhe që ka trupi jonë pra që të furnizohet sa më shumë me ujë. Gjithashtu falenderoj dhe universitetin prestigjos, Universitetin Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Mund të ndiqni përveç se në valët televizive, gjithashtu në ndiqni edhe në YouTube, ne pas çdo emisioni që ndiqni pa çdo të shtu në orën 7, ne i postojmë pjesët e emisionit edhe në YouTube, gjithashtu në rrjetet sociale të ndryshme mund të ndiqni copsa të intervistave që ne bëjmë. Bashkë do shihem javën e ardhshme, mirupafshim.